Punonjësve që kanë ushtruar aktivitetin e tyre në miniera, në nëntok, në industrinë e naftës e të gazit dhe në metalurgji aktualisht janë në pension, qeveria ka vendosur t'u japë edhe një trajtim tjetër financiar përveç pensionit. Si pas vendimit të qeverisë pak ditëve më parë, përfitues janë pensionistët, të cilët kanë përfituar pension si pas bazës ligjore në fuqi, kurse periudhat e sigurimit të pambuluara me kontribute të paguara në fondin e sigurimeve shoqërore nuk njën të vlefshme. Vendimi parashikon që personat përfitues për post pensionit që marin aktualisht do të gëzojnë të drejtën për pension për shkak të profesionit, shtes mbi pensionin e pleqëris dhe shtes mbi pensionin e invaliditetit. 1022 janë aktualisht pensionistët të cilët kanë aplikuar agjensin lokale të sigurimeve shoqërore në Vlorë. Vetë pensionistët shprehen të pakënaqur me masën që duhet të përfitojnë. Në naftë. Sa vite? 7 vjetë e gjusë, dhe kanë tim. Për mua shumë i mirë, po është shumë i vogël. E thënë është, duhet ishte më lartë përqindja, nuk është... Për kushtet që kanë punuar naftëtarët është shumë e vështirë. Është punuar në helme, në gjera, në vështirësi të mëdha shumë. Dhe kanë timi është vëndi nga më të vështirë që mund të krasoj me minera në dhe. Se unë jam inxhinier i vjetër, pavarësisht se kam punuar aty, po kam punuar në tëra sektorët e Republikës. Qena fjerza, qena bonifikimi, qena qimentu, kam punuar në shumë ndërmarje. Po nafta është shumë e vështirë. Dhe të në duhet ishte më trajtim më i lartë. 6.000 lekë në vitë. Maksimale 6.000 lekë, se më duhet 5.000 ca, po më po marë një shifrë që të jeni brënda dhe me këmë stonë që... që e në 5.900 dhe i tha. Kjo është për të gjithë, unë kam punua pak vite, po shokët e mi që kam parë ka në 20, në 30 vjetë, në 20 vjetë. E ta ka shmarin? U bio, atyre u bie për 20 vjetë të marrë rreth 20.000 lekë. Të marrë 20.000 lekë gjithse për vite që kam punua. Unë e kam bëllu para 3 vjetësh, unë i kemi dorëzohet gjitha dhe presim tashi, unë në naftë. Në naftë? Sektori vështirë ka qënë? Po, te për vështirë, në grupë, do më thënë. Në ambjendet gazore të më. Si e vlerësoni këtë vendim të qeverisë? Këtë vlerësim mirë është, po e kanë vonuar shumë. Këtë ka 2-3 vjetë, do më thënë, që noj kanë premtuar këtë, dhe prapë se prapë, do më thënë, jemi shumë të ashur, do më. Ju sa do të përfitoni? Keni për një logaritë që sa mund të merin? Neve, naftëtarve, noj ka dhe me 0.6%. Dhe më të... të pagës dhe të viteve të punësa dhe i bje 12% si që është përfolur, që përfitojmë na kjo. Ta që në basë vëndit të punës, është nuk është e vlerësuar. Grupimet edhe rimondin të oksor kam pasur te për sektor të vështirë në mundin e punës. I cili në basë mative që është bërë, ka pasur 15-17% të qufur. Dhe janë shumë të lodhur në të tharët. Disa ka një kur edhe para kohë, do më thëmë, shumë shpejt. Naftë 30 vjetë. A, s'ka për të marë fare hiqë. Gjerim vëkëmën për të marë leket. A, s'i kanë gjerë fare vëkëmën. Jeni në pritje? Që në pritje? Ju jeni në pritje ju? 3 vjetë, vajti këpër. 3 vjetë, asë një kaci dhe lekës jetë. Me mi të heki fare. Edhe ne mos shtujmë njëri tjetin këtu. Në kinë tërë kemi bërë letrat. Ky komision që është ngritur para 3 vjetësh, që ka deklaruar këtë, ku ka shkuar këto para, ku është këj komision, do më dhe gjitha të ajo para që është investuar ati për këtë ngritur këtë komision dhe për këtë vëdhën, këtë vlerësim, do më dhe të minatorit të aqo, ku ka shkuar? Pse fillojnë prap në ajo para duke bërë, unë kam bërë 3 deklarata që jam munduar këtu, dhe prap po vi, dhe i rrugëzidhje nuk ka, dhe këmë e japës ku është? Janë sërulladhje zotëri këto, janë shumë të stresuar. Në agjensin lokale të sigurimeve shoqërore në Vlorë, vion puna në drejtim të dorëzimit të dokumentave nga ana e pensionistëve që kanë punuar në industrinë e rëndë, por që ende nuk dihet se kur do të nisë dhënia e pensionit.